ndoshta ëmbëlsia e agjerimit është kur ne thellohemi në mendim. Pra edhe për nga mësimet e mëhershme, njerëz të mëdhenj gjatë marrjes vendime të rëndësishme për jetën dhe për jetën e tjerëve, ndoshta edhe vendimet mëdha politike, kanë preferuar që ta agjerojnë. Pra që të mundsojnë mendjes të mendojnë në mënyrë të pa tensionuar nga reaksioni që i bën trupit gjatë tretjes së ushqimit e gjërave të tilla. Pra, ëmbëlsia e agjerimit do të ishte kur neve na lën në një farë forme vetëm me Zotin. Po qenien tonë vetëm me Zotin, pa preokupu me gjëra tjera. Dhe zgjidhja e problemeve është mendimi i thellë, jo vetëm mendimi sipërfaqësor. Kur ne realisht e gjejmë vetveten, ai që e njeh veten e njeh edhe Zotin. Edhe ndoshta marifeti gjithë kësaj është tentimi që nëpërmjet agjerimit ta gjejmë veten, ta gjejmë kush jemi ne. Po nëse ne arrim të përgjigjemi kësaj pyetje, realisht ne kemi marrë rrugën drejt gjetjes së vërtetës, po drejt gjetjes së Zotit. Dhe agjerimi është një farë shkolle, nëse mundemi thonë, ku neve na mundson hapin e parë, po drejt kundërimit, drejt mendimit. Nëse ne e kalojmë e tërheqëm mendjen nga trupi, edhe e drejtojmë drejt të brendshmes tonë, pra drejt dimensionit të brendshmes tonë, atëherë realisht do të ishte ëmbëlsia e agjerimit.